Mirëmbrëma. Atëherë na shpjego pak temi ato që po ndodh dhe ato që nuk po ndodh me numërimin e votave të diasporës. Ajo që nuk po ndodh është sërish duhet të presim ditën e nesërme për votat e diasporës nga Greqia. Për të tretën ditë radhazi, kryekomisioneri tashmë e ka shtyr vendimin për votat e diasporës nga Greqia dhe nesër në orën 9:30 minuta në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve do të mësojmë edhe verdiktin final të kryekomisionerit i cili ka pranuar të marrë në shqyrtim kërkesën e Partisë Socialiste. Megjithatë, këtu në Parkun Olimpik kanë mbetur edhe 4.000 zarfe për t'u hapur nga vota e diasporës nga e gjithë bota përveç Greqisë. Pra sot përfundon numërimi i votave të diasporës përveç Greqisë për partitë politike. Ndërkohë, Beftas, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, i ka hequr akreditimet gjithë vëzhguesve të partive politike, por edhe përfaqësuesve ndërkombëtar, sepse nga dita e nesërme Parku Olimpik dhe pikërisht kjo sallë e lojrave Feti Borova do të kthehet një arenë apo ndeshje elektorale mes kandidatëve. Nëse shohim rezultatet e deri tanishme, qoftë në Tiranë apo qoftë edhe në qarqet e tjera, luhen, le ta themi, disa karige deputetësh vetëm për pak vota dhe pikërisht do të jetë vota e diasporës e cila do të vendos nga listat e hapura se kush shkon në parlament dhe kush nuk shkon. Por pikërisht edhe ditën e sotshme dhe brenda partive politike ka patur, le ta themi, konflikte apo debate për numrin e lartë të vëzhguesve të cilët kanë dërguar kandidatët e listave të hapura dhe nga dita e nesërme do të filloj betejë e tyre për diasporën. Po çfarë ka bërë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve? Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur që çdo parti politike të ketë vetëm nga një vëzhgues për tryez numërimi dhe nga një për çdo qark. Pra, që do të thotë nëse 12 qarqe kanë nga 3 tavolina, numërimi atëherë nga dita e nesërme do të jetë shumë e vështirë për një bilet për të parë ndeshjen elektorale këtu në Parkun Olimpik dhe nga kapaciteti vogël pritet të jenë me përllogaritje rreth 400 vëzhgues, ndërsa kandidatët e listave të hapura apo të mbyllura mund të vinë vetë të vëzhgojnë nga afër ecurin e procesit të numërimit. Pra vetë kandidatët e listave të hapura duhet të vëzhgojnë debati është tek vota politike kryesisht apo jo, pasi është vota politike ai numëruar përpara, ajo që përcakton për shembull nëse një mandat i socialistëve shtohet papritur në Korçë apo nëse një mandat i Agronshejait zhduket papritur nga Tirana apo jo. Po, është e vërtetë, edhe ajo është një betejë mjaft e ashpër. Unë mund t'ju shpjegoj për shembull betejën që po ndodh në Tiranë mes opozitës në fakt. Mandati i dytë i Partisë Mundësia ndahet me 11.781 vota, ndërsa mandati 14 i Partisë Demokratike ndahet me 11.681 vota. Pra vetëm 100 vota diferencë, të cilat Partia Demokratike duhet t'i rikuperoj me votat e diasporës në Greqi. Por raporti është 1:100 dhe Partia Demokratike i duhet një sasi e konsiderueshme votash nga Greqia, pasi siç e theksova edhe një herë, duhet për çdo vot Partisë Mundësia të rikuperoj 100 vota të vetat. Megjithatë, Partia Demokratike ka besimin se nga Greqia do vi edhe mandati i 14. Nëse zbuklohen sytë e vëzhguesve, shtohet errësira, sigurisht aty pastaj ca vota zhduken, ca vota duken. Pra çdo gjë bëhet i çik më e menaxhueshme dhe kjo sigurisht shqetëson partitë e reja dhe temi qetëson ujërat mes dy partive të mëdha. Po ndërkohë, dhe një sqarim i fundit, ndërkohë edhe numërimi i votave të Greqisë shtyhet prapë në kalendat greke, ajo pasi me siguri nesër do ketë shtyrje, gjoja zbatimi do fillojë në orën 9:30, po pastaj kemi edhe vendimin e kolegjit zgjedhor. Pra çështja e rrezik mund shtyhet për javës tjetër e fillimit të votave të Greqisë apo jo? Po tani, zoti Celibashi ka vetëm 2 rrugë ditën e nesërme. Ose të pranoj kërkesën e Partisë Socialiste dhe Beftas në fakt do të rrëzonte vetveten, pasi ai disa ditë më parë mori vendimin pikërisht bazuar nga një kërkesë e Partisë Demokratike
për të veçuar dhe për të blokuar votat e Greqisë, ndërsa vendimi tjetër është ta fusi sërish një spirale të radhës votën e diasporës nga Greqia, të cilat gjithsesi ditën e sotshme do të flenë këtu të qeta në Parkun Olimpik në pritje të ditës së nesërme dhe më pas sigurisht do të mbetet për javën tjetër në rast se kryekomisioneri Ilirian Celibashi merr këtë vendim. Ndërsa më pas do tjetë edhe kolegji zgjedhor, ata e ka ankimuar Partia Demokratike e cila mbron vendimin e parë të kryekomisionerit Ilirian Celibashi, pra janë dy procese të ndryshme të cilat mund të rrëzojnë njëra tjetrën. Megjithatë, këtu në Parkun Olimpik të paktën sipas vendimit të fundit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, po duket se ky institucion do të shmang sa më shumë konflikte, duke ditur se tashmë numërimi po përfundon edhe në Tiranë dhe gjithë kandidatët apo dhe partitë politike dhe vëzhguesit e tyre do të derdhen këtu në sallën e lojrave të Feti Borovës, që fatkeqësisht ka një kapacitet të kufizuar, por interesi është aq i lartë për votat e kandidatëve në listë elektorale, siç e theksova. Andon Kello, faleminderit shumë, po patën një zhvillim sidomos nga numërimi i tyre, si shtat ju 4.000 votat e fundit, sepse ata mund ndryshojnë spaku diçka të mandatit, lutem na njoftoj që të futesh një. Faleminderit Andon.